Farka Volej ka befasuar Teutën në volejboll për meshkuj, teksa ka marrë një fitore të pastër 3-0 në Ramazanjala për javën e 14 të kampionatit kombëtar të volejbollit për meshkuj. Teuta me disa mungesa në formacion ishte larg lojrave të saj më të mira. Vetëm në setin e parë të lojës, Teuta rivalizoi disi me kundërshtarin, duke u mundur vetëm në pikët e fundit të këtij seti, në shifrat 25-22. Ndërkohë në dy setet e tjera, e përsia e djemve të Farka Volej ishte më e dukshme, duke fituar setin e dytë 25-19 dhe të tretin 25-20 dhe kret ndeshjen 3-0. Kjo është humbja e dytë radhazi për Teutën dhe aktualisht mban vendin e katërt në renditje, ku në 14 javë kampionat ka arritur 8 fitore dhe 6 humbje. Ndërkohë kampionatin e volejbollit të meshkujve e kryeson Studenti.